Ngjarja e sotme është e trishtueshme. Sigurisht është një përpjekje dëshpëruar e opozitave për të shfrytzuar në fakt një ngjarje tragjike të ndodhur para disa ditëve, vrasja në një të riu nga një punës i policisë shtetit. Besoj se shkodranët po e po dhe gjithë shqiptarët janë të mençur që vetëm një policë nuk mund të jetë policia e shtetit. Ndërkohë që politikisht dhe shtetërisht është reaguar ndaj asaj ngjarje, policia është ndaluar, hetimet kanë filluar, ministri i Brendshëm Vullnetit ka bërë dhe një gest politik. Është e trishtueshme ajo që shohim sot, sepse për herë të parë ka një përpjekje të shëmtuar për të përdorur fëmijët si kamikacë për qëllime të ulta politike. Nuk ka ndodhur kur më parë. Dhe unë jam i mërzitur pse u gjetë shkodra për të bërë këtë provokim të ndyrë me shqiptarët. Sigurisht nuk është kjo shkodra. Shkodra është dhe demokratëve dhe socialistëve. Ne kemi bërë betejë politike, unë kam 11 vjet që bëj politikë këtu, s'ka ndodhur kur ajo që kam ndjerë sot. Shkodra nuk është ajo që u pas sot. Për fat keq, sot u përdor nga, me sa duket, grupet caktuara të cilat nën presionin e OFL-s, mendojnë se mund gjenë mbështetje të një person i cili ka dalë për Zot Gjoja do tjetë ministri i Brendshëm mas 25 prillit. Ilirmeta ta harroj, nuk mund të përdor shkodrën për qëllime dhe politike. Asë më një ka krye madhi, që mund të mendoj se tjetë ministre e financave e ardhshme, që të dali për Zot këtyre grupeve kriminale. Për fat keq, duket që Lulzi Mbasha është i pas Zotit të drejtoj partinë vetë demokratike, ashtu që nuk pranoj qëndrimin tinzar të kryetarës bashkisë Vëltana Ademi. Që dhe ka qenë publike protesta dhe itinerari protestës. Nëse zonja pas ka marrë pjesë sot si qytetare, e drejta e saj, protestusit u drejtuan enkas nga selia e PS-s për të krijuar incidente me fëmijët në ballë, dhe unë do të kërkoj gjithë prindërve shkodran që të mos lejojnë që fëmijët e tyre të përdoren si mish për tonë. Ndërkohë, të ftoja prokurorin të kontrolloj të gjitha veprimet administrative që ka bërë dje dhe sot Vëltana Ademi. Minimalisht, që në momentin e parë. Nuk cënon imazhin e PS-s, as socialistët e Shkodran, një djegje orendish, krejt parëndësishme, në pjesën e rrugës për balë selis. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë me maturi, me dignitet, por pa dyshim dhe me vendosmëri. Skufen politike nuk e hasë kërkush, jo vetëm Shkodër, po në gjithë Shqipërinë. Kështu që nuk e zgjasim më këtë histori, sepse është evidente që që nga dje është në krye të drejtimit kësaj proteste. Se si e administron operacionin policia është detyre policisë. Ka informacion shumë të përsene, di vatrat ndryshme që mund t'jenë të gatshme për të krijuar incidente, ka dhe informacione se si mund të keqë përdoren edhe fëmijët në protest. Kështu që se çfarë bën policia, e di ajo, dhe ka brenda saj struktura që kontrollojnë veprimet apo mos veprimet e policisë. Në fakte ku i drejtojnë edhe në konkret, për vëndë të drejtuës të atë politikës, jo vetë në Shkodrë, por në Shqipëri si iniciuës dhe sponsor të këtyre skenave të punës. Ka 5 ditë që Sali Berisha mburët se si vrau 4 vetë, 21 janar, dhe mërzitet pëse nuk vrau dhe më shumë. Fakte më shumë se kaqë,
ashiqare janë sytë të gjithë publikut. Lejoni të shkruaj pak çfarë ka. Mirë se u gjeta në Shkodër dhe jam shumë i bindur që gjithçka ndodhi sot nuk është vepër e shkodranëve. Shkodranët janë model i demokracisë në Shqipëri, i respektimit të vlerave dhe bindjeve politike të gjithë secilit. Por ka një parti politike që prej 30 vitesh është munduar ta përdori Shkodrën për keq, jo për mirë. Kjo është Partia Demokratike, e tashmë bashkë me të është bashkuar dhe Ilir Meta, për të përdorur Shkodrën për qëllime të ndyra politike. Sulmi ndaj se listë Partisë Socialiste këtu në Shkodër, apo dhe se listë Partisë Socialiste në Tiranë, është një sulm i porositur nga Tirana. Nuk është i dëvuar këtu në Shkodër, dhe ka për autor Sali Berishën, Ilir Metën, Monika Kryemadhin dhe për fat keq edhe Lulzim Bashën, i cili është i pa mundur që të ndërhyjë për mos respektimin të turpshëm se nuk janë të partive politike. Nuk jemi sot Shkodër në Partisë Socialiste, sepse ajo prej nesër gati për sëri për të kryer rolin e vetë. Sepse Partia Socialiste nuk është i seli, asë në Tiranë, asë Shkodër. Partia Socialiste është forca më madhe politike në mbarë shqiptarinë. Dhe dyshim që Partia Socialiste do të fitoj edhe 25 prill shumicën për qeverisur të vënd. Këtu bashkë me kolegun tim Beqa, me deputetin tjetër Arusha dhe me antare dhe antarë të këshillit bashkiak, jemi për të denoncuar këtë skenar dhune, e cila nisi duke vjedhur një protest pajësore për një humbje jetë. Ne, socialistët shqiptarë, i kemi shprehur dhe të vazhdojmë të shprehim ngushëllimet tona familjes rrafë, sepse ne besojmë që nuk mund përfaqësoj policinë e shtetit një punojës policie i vetëm, i cili ka bërë një krim dhe që për krimin është në proces ndërshkimi nga drejtësia. Ta dini që krimi dhe krahasimi hynë me ata. E mbani më në fare mirë vitin 2011 që nuk zbatoheshin urdhrat e prokurisë për të arrestuar personat që kishin kryer vrasje. Të gardës apo të policisë politike Sali Berishës. Ndërkohë që sot, policia është e distancuar dhe ndërkohë që ajo që është më rëndësishme, drejtësia po bën punën e vetë. Prandaj, nga këtu, nga selia Partisë Socialiste në Shkodër, i bëj thirrje popullit nderuar të Shkodrës. Aktet e ndodhura këto ditë janë një grabitje, një proteste qytetare nga politikanët e skeqes. Këta katër, po ndryshoja 3 plus 1 se vjen keq për pozicionin e vështirë në cilin gjendet Lulzim Basha sot, që i cili e kupton fare mirë degradimin ku po shkon sot Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste Amerikane. Monika Kryemadhit, e cila është një rekrutuese për sëritse e minorenve, i bëj thiret heqi dorë nga pagesat e minorenve, dhe ndërkohë që prindërve të tyre i bëj thiret që të mbajnë në kontrol fëmijët e tyre. Nuk pasurohesh në Shqipëri me 50.000 lekshat e Monikës. Zoti Balla, nëse keni këto fakte, pse nuk i drejtoni prokurorisë, nëse nuk e keni bërë deri më tani, në çast se keni prokuria dhe institucionet e tjera kanë qenë dhe kanë bërë verifikimet e tyre, ne i nxisim të shkojnë deri në fund, por ajo që tha kolegu Beqa për sa i përket çfarë ka ndodhur sot në shkollë. Se ndjova njërin për jush që tha ne kemi qenë dëshmitar. Tani e kam unë gabim apo e pash mos më kanë bërë sytë që në kryet protestës tani Ademi bashkë me bashkëshortin e vet sot. Jo, të paktën nga ekranet që transmetonit ju live. Dhe ka një standard kudo në botë. Kur merr përsipër të organizosh një protestë,
duhet marrësh përsipër të gjitha përgjegjësitë që burojnë nga ajo. Kjo protestë në Shkodër është iniciuar demokratike PD-LSI-a Shkodër dhe nga Voltana Ademi. Përgjegjësitë e organizimit i takojnë organizatorëve. Dhe gjithë dim që organizimi i protestave në këto kushte pandemie është i palishëm. E dyta, që është më rëndësishme. Shkodër fat keq, sikurse në pjesë tjera të Shqipërisë jemi goditur nga kjo pandemi. E gjej rastin të shpreh mbushëllimet më të sinqerta çdo familje shkodrane, familjarët e tyre nga kjo pandemi botërore. E gjej thirrje popullin nderuar Shkodrës që të respektojmë sa më shumë masat për të mbrojtur jetën, sepse ajo është më rëndësishme. Politikanë si këta, Shkodra ka parë dhe ka ardhur koha të ndahet përfundimisht me ta. Por, me qënë se folit për përgjësi, si ka mundësi që shërbimi zjarëfikës që varet nga bashkia, nuk erdi për asë i moment deri sa u dojnë gjitha materialet. Dhe, lutem, po sepse nuk ka buf, lutem. Tani flisni me radhë që të kuptoni njëri tjetrin. Pyetja kuptua dhe përgjigja do tjetë shumë e kuptueshme. Harrojeni se mund të përdorni degën e linë e Partisë Socialiste, nuk flas me ju, flas me ata. Degën e Partisë Socialiste për skenar që Shkodra i di dhe i kupton mjaft mirë. Popullin e Shkodrës nuk e merë do të kush për budala. Popull më të mençur nuk ka. Kështu që pyesni popullin e Shkodrës, o ai përgjigjen më mirë sot. Zoti Valla, jeni një prej emrave të përfolur për ministër të brendshëm. Nëse do t'ju propozohet ky pozicion, si do të jetë policia në drejtimin tuaj? Unë ju falenderoj për pyetjet dhe për transmetimin që keni bërë sot. Dhe në lini pak të flasim me Partinë Socialiste në Shkodër për fitoren 25 prillit. Faleminderit. Mund të shohësh këtë vlerë? Po. Një gjë ju them. Sepse ka përpjekje kryuar gjoja perceptimin që ky është zemrim popullor. Nëse ka pas ndonjëherë të drejtë zemrimi i ligjshëm popullor, ka qenë ai i antikomunistave të Shkodrës, për sa shumë ata janë persekutuar në vite. Se kanë bërë kur një reagim si ky sot. Pra çdo lloj tentative për të thënë që këtu ka një zemrim popullor dhe politika opozitare duhet të jetë tu, është thjesht një përpjekje e dështuar për të bërë përsëri budallë qofë shkodranët, qofë gjithë shqiptarët.